Radio-televizioni shqiptar po përjeton një nga periudhat më të errëta në historinë e tij financiare dhe institucionale, ku padrejtësitë mes punonjësve janë kthyer në normë, ndërsa transparenca është zhdukur pothuajse plotësisht. Ndërkohë që dhjetra punonjës të emisioneve të jashtme nuk kanë marrë pagat që prej prillit të vitit 2025, miliona lekë vijojnë të shpërndahen pa asnjë problem për disa emisione të caktuara dhe figura të privilegjuara. Sipas denoncimeve të vazhdueshme të pamfletit, punonjës të RTS-së dhe bashkëpunëtorë të emisioneve të jashtme janë lënë pa pagesë për muaj të tërë. Konkretisht që në prill të vitit 2025, pa asnjë sqarim zyrtar, pa afate dhe pa përgjegjësi nga drejtuesit e institucionit. Ndërkohë në të njëjtën godinë dhe me të njëjtin buxhet publik, disa emisione paguhen rregullisht dhe me shifra marramëndse. Sipas dokumentacionit financiar preventivve që disponojmë, emisioni Trialog, i moderuar nga Alba Alishani, i kushton RTS-s mbi 64 milion lekë të vjetra për 6 muaj, ndërkohë që realizohet nga një staf prej vetëm 4 personash. Një kosto që ngre pikpyetje serioze për raportin mes shpenzimeve dhe përmbajtjes së prodhuar, po ashtu emisioni 3D i Alban Dudushit rezulton të ketë një kosto mbi 40 milion lekë të vjetra për 6 muaj, me një staf prej 3 personash. Edhe në këtë rast bëhet fjalë për pagesa të rregullta dhe të sigurta, në kontrast të plot me trajtimin e punonjësve të tjerë që prej muaj shpresin pagat e tyre. Kjo situatë përforcon perceptimin se në RTS nuk vlen profesionalizmi dhe barazia, por miqtë e fortë, lidhjet personale dhe interesat e ngushta. Kush i ka paguhet pa vonesa, kush jo lihet në harres. Situata bëhet edhe më alarmante nga fakti se RTS nuk ka publikuar pasqyrën financiare për vitet 2024-2025, një detyrim ligjor dhe institucional që duhet të ishte përmbushur prej kohësh. Mungesa e kësaj pasqyre e kthen RTS-n praktikisht në një institucion privat, ku parat publike shpenzohen pa llogaridhënie dhe pa transparencë. Më shqetësuese akoma është se edhe kur media ka kërkuar informacion zyrtar për shpenzimet, kontratat apo pagesat, RTS ka refuzuar t'i vërë në dispozicion, duke shkelur hapur kushtetutën, e cila garanton të drejtën e informimit. Ndërkohë që punonjësit presin pagat e tyre prej muajsh, miliona lekë vijojnë të qarkullojnë për disa emra të përzgjedhur, duke e kthyer televizionin publik në simbol të pabarazisë, klientelizmit dhe mungesës së etikës institucionale.